Shqiptare, pala amerikane, pala... Nuk ka fare rëndësi se si kemi arritur këtu, rëndësi ka, na u dha kjo shansë, si mund të shfrytëzojmë? Një ndër komentet më, që më bëri më shumë përshtypje sot, ishte, kjo shëmbulli se si një njeri vetëm arrin të bëjtë madhë një shtetë vogël. Dhe ishte fix rasti. Pra në të gjitha mediat, në të gjitha mediat ndërkombëtare, kjo është propagandë. Në të gjitha, jo, kjo nuk ishte. Po kalu thua banalizoni. Kjo nuk ishte komente lokale, nuk po flas për njerëz që janë të rrethuar politikisht, po flas për media ndërkombëtare. Jo, po flas për media ndërkombëtare dhe për komente ndërkombëtare. Pra s'ka lidhje fare me kontekstin lokal. Është citim po thua, po citon. Absolutisht po, në Wall Street Journal mund ta gjeni diku kudo. Sepse kuotoj fix ajo që do të mbetet batuta e Ramës. Doni që të mos flasë Zelenski, ndaloni luftën. Që është gjeniale në mënyrën e komunikimit, në mënyrën e të gjuajturit për te peshës. Absolutisht. Sepse neve e vetëm mënyrë që mund të lëmë një shenjë në një shans të tillë që na jepet. Nuk është gjuhë diplomatike ajo. Sepse të jemi protokollar, dhe të mbajmë protokollin, dhe bëjmë mbledhje të mërzitshme. Sepse sa herë dëgjojmë ne për presidencën e Këshillit të Sigurisë. Mirë, po si ishte mbledhje, nuk ka qelluar. Nuk e absolutisht jo. Por më tepër, po nuk ishte mbledhje për te, por në parlament. Duhet të vëllazë për te peshës. Pa tjetër, pa tjetër. Por në këtë rast dhe në këtë kontekst, a mund të bëjmë maksimumin me këtë mundësi që na dha? Është bërë maksimumi me këtë mundësi që na dha dhe nuk do bëjmë maksimumi nëse do ishim mbajtur protokollit, seriozitetit absolut, letrave dhe çdo gjë tjetër, sepse ato janë të konsumuara, ato konsumohen nga sekretariati. Pikrisht është momenti, cila është pa konsumuar. Ky është momenti që të njihet që një vend i vogël, shumë modest, komplet jo domethënës në arenën globale, të lë shenjën e tij. Si do ta lë shenjën e tij duke lexuar artikullin e batutave të parlamentit shqiptar? Absolutisht që çdo lloj forme që të bën ty një shtet decent dhe mbi të gjitha me integritet, sepse ajo që doli sot ishte që një vend i vogël po lufto ka ndaj ose po përballet me shumë decencë ndaj një superfuqie. Do të kanë batutat ato të cilat bëjnë absolutisht pa ju dritur një mbi shteteve. Që ti kthesh fjalën për dhe nuk drejtojnë as imazhin e një vendi përkundër si janë të gabuar. Si përhershëm i Këshillit të Sigurimit, nuk është diçka e thjeshtë. Patjetër do të bëja këtë se ke Amerikën mbrapa se. Po mirë pra, po patjetër më pa Amerikën mbrapa mund ta kishte dhe një shtet tjetër. Patjetër, po. Eksakt pra, dhe mund ta kishte dhe një karakter tjetër, meqë po flisnim për karakter dhe personazh që përfaqësojnë, i cili mund mos kishte të njëjtën peshë, edhe një të mënyrë komunikimi dhe njëjtën efekt. Ku po them ndërkombëtar, pra kur ka qenë e kuotuar Shqipëria për një presidencë shumë cilësore të Këshillit të Sigurimit? Kur ka qenë dhe njëherë një presidencë Shqipëria asnjëherë presidencë dhe një presidencë tjetër e Këshillit të Sigurimit ka të ketë qenë e komentuar apo e komanduar kur i bën rrava ka pasur asnjëherë tjetër. A la shenjë Shqipëria në këtë shans ju dha? Po, me batutë. Me batutë ale parlamentit shqiptar. A ju ngritën vlerat, ju ngrit valenca shtetit shqiptar nga ky përfaqësim? Përkundrazi, me çështjen me Gonikon nuk mund të ngrihet asnjë mënyrë. Ju mund të jeni vetëm në botën perëndimore civilizuar sot që jeni kundër asaj. Po natyrisht pse ti për kas botën e pa civilizuar nuk do të thoni. Blen, vetëm një batutë, nëse mendohet që Anuela po e ekzagjeron, që mund të jetë me të drejtë mendimi i shumë kujt, mund të vësh atë që vuret të Zelenskit edhe ta shikosh se Zelenski pak a shumë ka një mendim të gjashëm, por mund t'i thuaj dhe Zelenskit që po ekzagjeron në komplimentin ndaj Ramës. Po absolutisht mund të thuaj se është çudi, është tabu të thuhet Zelenski që ekzagjeron në këtë. Absolutisht nuk është tabu. Si mitizoni kështu në këtë mënyrë? Kjo është mitizim që i bëni liderëve. Nuk mos po mos tash as mendim tim që është mitizim. Po ku e gjen Zelenski? Se mos t'i thuhet Zelenskit që ai që këto janë egzagjerime, natyrisht gjitha të komplimente janë egzagjerime, sepse të njëjtën gjë po ja themi më shpejt. Jo, gabim për gabim. Jo, nuk po flasim për gabim. Tani ai e bën vetë, ai e ka. Po ju po i përgjigjem zotërisë, i cili thotë se a mund t'i bëjmë. Shikoj, unë ftova Blendi që ta nxjerrë deklaratën e Zelenskit, ti ta kesh mundsinë ta kritikosh. Unë e bëra enkas. Dgjoni, unë tash Blendi. Unë jam që kritikoj, se ju po flisni për mediat ndërkombëtare që paguhen pikrisht për imazhin e Edi Ramës. Janë paguar gjithë nga Shqipëria. Shumë i dashur joni, boll me shpjegime. Tani Twitter. Edi Rama është aty si drejtues i kësaj e këtij sesioni. Në opinionin tim është ngritur në lartësinë e pozicionit që i ka ardhur. Shqipërinë ka prezantuar shumë mirë, Shqipëria është shumë mirë deri në momentin që delte Edi Rama dhe që bën ato fjalët në opinionin tim. Po. Të lira që e shvlerëson, ndaloti luftën. Për shembull, po. Ndaloti luftën që ky të ikë këtej. Dhe ndërkohë që Rusia e madhe me diplomacinë e saj, i ngrihen nervat nga një
përfaqësues që është një shteti i vogël, që i ra radha aty, ra fati dhe e bëri shumë mirë. Unë flas si shqiptare shumë mirë, tani e ftohtë fare si të jem një analiste për Islandën. I ra fati aty të jetë, shumë mirë e bëri, po themi të tërë që Shqipëria u ngrit në nivelin e duhur, ai mbajti një debat me ambasadorin rus, e drejtoi në një mënyrë të duhur me temperamentin e tij. Batutat ndaloti luftën që ky të largohet, nuk i takojnë Ramës fare, sepse e din të gjithë që ai Blinken i rinte aty dhe shikonte se si ky Turrej edhe po ngrinte në çik topin që kur të flasim ne, këto janë salëra diplomatike që një diplomat e karriere dikur këtë tha, lëshojmë ta të vegjita se ju ngrihet një ngrihet nervat rusëve kollaj tha dhe pastaj e marrin fjalën ne. Por këto nuk ka rëndësi sepse këto mund të jenë për gazeta apo mund të jenë diku. Aty është nivel politik, se nuk ishin diplomatët, nuk ishte jo, nivel ambasadorësh. Absolutisht, nivel të diplomatëve. Absolutisht, Blinken nuk është diplomat, është jo, jo, patjetër, erdhi ministri jashtëm rusë në një moment se erdhi fare që nga fillimi, erdhi kur kishte radhën për të folur, që ta dim këtë, erdhi lexoi Lavrovi çka kishte për të thënë, nuk ju referua fare Ramës me emër. Fjalimi i tij ishte nga më. Por dua të them, unë kam ndjekur disa nga qendrimet e tij në OKB, ka pasur më kthjellësinë fakt. Kjo e sotme ai ishte nuk i gjej. Vetëm Blinken i dëgjoj, që ishin telefon. Jo nuk po i gjeja dot asgjë, nuk kuptova dot asgjë nga çfarë thoshte. Po ky ishte thelbi i fjalimit të tij që të mos kuptohej pikrisht nga ne të gjithë. Të kuptohej pikrisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pastaj ata kanë bërë vullnet. Po të kuptohej sepse ai ai futre se çfarë foli Lavrovi, Lavrovi foli vetëm për reformën e Këshillit Sigurimit. Nga fillimi deri në Lavrovi s'kishte Lavrovi foli për reformën e OKB-s. Lavrovi citoi rezolutat e caktuara të OKB-s. Po the budalli që jo, jo, nuk është budalli, përkundër ju lutem, dëgjoni. Në opinion publik njerëj që dëgjon. Ne ndajm krejtësisht politik ndryshe në arenën ndërkombëtare me Rusinë. Është e padiskutueshme. Kujt i drejtohet Rusia se është betejë për opinionin botror. Nuk foli mirë, më vjen keq për këto, sepse Lavrovi është një, dëgjoni, e para një herë është diplomat par excellence. Po, dhe po them që e kam ndjekur në OKB, ka qenë i kthjellët. Fjalimi i tij ishte një fjalim didaktik nga fillimi deri në fund, ai nuk merri me cicmice fare, ai u mor nga fillimi deri në fund duke përmendur vetëm rezolutat e Këshillit Sigurimit dhe rezolutat e OKB-s, të cilat i ndërlidhte me situatën. Ishte fjalimi më burokratik dhe më mërzitshëm që një ministër për çfarë? Po kjo. Po betejash për opinionin publik. Kë bindi Lavrovi me atë fjalim sot që kishte? Në Këshillin e Sigurimit Lavrovi nuk flet për opinionin publik. Po për kë flet? Flet për ata diplomatë aty, për ata. Po ata ju ja çon dhe me letër, s'ka nevojë të flasin live në botë. Flet. Ndërsa Këshilli i Sigurimit është për opinionin publik në atë sallë aty. Për opinionin publik ai flet pas nesër, mbas 2-3 ditësh apo kush do mbaj fjalën nga Rusia në asamblenë e përgjithshme. Ndërsa në Këshillin e Sigurimit ata flasin dhe rusët normalisht janë shumë teknik dhe burokratik në gjithçka që thon. Dhe në rastin aktual të sotshmit, ai nuk u mor me cicmice të vogla të një kryeministri të një vendi. Po them merre me kryeministrin e Shqipërisë, ai nuk i foli për Ramën, ai foli për Blinkenin. Jo, jo, pa i edhe për tjerët që ne kemi. Po pikrisht pra, ai drejtuar Blinkenit me një gjuhë të ngurtë, që vetëm Blinkeni dhe ata të tjerët rreth Blinkenit mund ta kuptonin se cili ishte thelbi. E po pse ta çon deri në psikolog për të marrë vesh mesazhet se ai po nuk ka vetëm Blinkeni e Joyce, se gjithë ishin telefon, nëse duan ta nisim, dakor. Po, nëse duan ta nisim nga përmbajtja e